Përshëndetje miqtë të dashur të televizionit DTV. Si zakonisht në këtë orë në orën 17:30 fillojmë emisionin Info D. Dhe gjatë këtij emisioni do të ndjeni me shumë zhvillime dhe me të ftuar në studio. Fillimisht për mos të humbur kohë, shkojmë në historinë të shkurt rreth deklaratave të ndryshme për gjykatën speciale dhe pastaj do të kthehemi në studio edhe me informacione të tjera dhe me të ftuarin në studio. Gjykata speciale në Hagë mund të lëshojë urdhër arresti edhe për shqiptarët e Shqipërisë. Prokurori special Jack Smith, i cili po hetohet krimet e luftës në Kosovë, mund të kërkojë arrestimin edhe të shqiptarëve jashtë kufirit të Kosovës. Arrestimet më të fundit të ish-drejtuesve të lartë të UÇK-s në Kosovë janë vetëm fillimi një vale të gjatë arrestimesh, personash që do duhet të përballen me krime lufte. Në dokumentin e plot të akt akuzur njohur si aneksi 3, publikuar ditë më parë nga gjykata speciale e Hagës, krahas burgjeve të ushtrisë shërimtare të Kosovës në territorin e Kosovës renditet edhe tre burgje në Kukës, Has dhe Cahan të Tropojës, ku prokurorët thonë si janë konsumuar krime lufte. Sipas palës akuzuese, në këto burgje në territorin shqiptar krahas ushtarëve të UÇK-s rrueshin edhe nga qytetarë shqiptar prej zonave të veriut që ju bashkuan UÇK-s. Në rast të arrestimeve të shtetasve shqiptar, atëherë do të jemi përpara skenarit të detyrimit të Shqipërisë për të pranuar zgjerimin e veprimit të kësaj gjykate dhe në territorin e Republikës së Shqipërisë. Prokurorët e Hagës mund të kenë administruar në dosjen hetimore edhe një vendim të Këshillit të Ministrave të Qeverisë Shqiptare në vitin 98, firmosur nga të gjithë ministrat e asaj kohe për armatimin e ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe vënje në dispozicion të bazave për qëllime prapavije në verilindje të Shqipërisë. Mirë se dashur, pra kemi pa një historie të shkurtë sa i përket deklaratave të ndryshme rreth arrestimeve të mundshme nga gjykata speciale edhe jashtë kufive të Kosovës. Për këtë do të bisedojmë edhe me të ftuar në studio, por para praktikisht do ikim të një informacion i cili na vjen nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Numrat nuk janë zvogëluar pothuaj dhe gjendja është alarmante. Rastet me COVID-19 sot nga 1590 të testuar, 609 raste rezultojnë pozitive, 350 të shëruar dhe 13 të vdekur. Andaj lusim nga këtu që gjithë ju mos ta marrim si për hajgare, si që dhe po flitet, por të jemi të kujdesshëm ndaj këtij virusit të padukshëm. Atëherë pas pak kthehemi në studio me të ftuarin tonë. Dhe imi këtyre në studio tani për të vazhduar bisedën me të ftuarin ku me mua është avokati njërë Tom Gashi. Mirë se edhe, zoti Gashi. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Para pakish ne patëm një historie të shkurtë e cila po pretendon se arrestimet nuk do të përfundojnë vetëm brenda kufive të Kosovës, por ato do të jenë edhe jashtë kufive të saj. Çfarë realisht po ndodh me këtë? Shqiptar tani më për gjykatën speciale në Thojza, po them, të gjithë janë botë specializuar. Dhe se cili ka të drejtë ta interpretoj ligjin për gjykatën speciale ashtu si qaj e shef, aja pa jo e shef, mirë po këshila ime është që para se të deklarohen për mediume publike si që është mediumi juj, a do duhet ta lexojnë ligjin për gjykatën speciale, të cilin Kuvendi i Republikës Kosovës e kanë nxjerrë dhe në vitin 2015 dhe nëse Kuvendi i Kosovës kanë nxjerrë ligj për gjykatën speciale dhe me këtë ligj është duke funksionuar gjykata speciale, pa marrë parasysh që vendodhja e kësaj gjykate është në Holandë, respektivisht në Hagë, atëre duhet ta kuptojnë që një shtet nuk mund të nxjerrë kurfar ligje për qytetarë të shteteve të tjera, sepse ajo i bie që ne, për shembull, Republika jonë, Kuvendi jonë, do të mund të nxjerrte ligje për shtetas të huaj, themi për qytetarë apo të regionit apo të ndonjë vendi tjetër. Dhe ne gjithë e dim, me qenë se
është publike, i kemi pa fundi fundit edhe vetë, dhe dihet është që në Kosovë gjatë luftës ka pas edhe shtetas të huaj, në anën tonë, në anën e UÇK-s, të cilët kanë ardhur vullnetar dhe kanë ndihmuar në çlirimin e Kosovës, por kjo nuk do të thotë që me ligjin e nxjerr nga shteti jo, nga kuvendi i Kosovës, që të mund të ndiqen penalisht të shtetas të huaj. Ky ligj është fare i qartë dhe thotë që penalisht mund të ndiqen ata të cilët janë shtetas të Republikës Kosovës, ndërsa është çështje tjetër nëse është ka dikush dy shtetësi, sigurisht që është e mundshme, por jo nëse dikush ka shtetësi krejtësisht tjetër, ndërsa kuvendi i Kosovës është kompetent vetëm për qytetarët e vet dhe jo për qytetarët e shteteve të tjera. Kështu që i bie që është e pamundshme në bazë të dispozitave ligjore që janë tani për ligjin për gjykatën speciale që dikush penalisht të ndiqet nëse ka shtetësi tjetër, pa marrë parasysh që ka pas një kontribut në luftën e UÇK-s për çlirimin nga Serbia dhe ka qenë pjesëtar i forcave, atë themi, i ushtrisë tonë, i ushtrisë lindare të Kosovës, e cila tani në imazh duke u përballë me një gjykatë tepër specifike dhe duke që ne shqiptarëve në kohën e fundit për ne gjithçka është sui generis apo e veçantë dhe kështu e kemi edhe këtë gjykatë speciale. Përfundimisht është që nuk mund të ndiqen shtetasit e huaj në bazë të ligjit për gjykatën speciale. Por, sa i përket gjykatë speciale dhe ligjit për dhomat e specializuar, sikur se edhe nuk është ndoshta e qartësuar se çfarë parashë ai ligj, çka kemë brenda këti ligji, urnes si në formë shakajo jo e vërtet e pavërtet rrëth shtëpisë e verë dhe për përfundon krejt dikun tjetër. Unë mendoj që këtu kemi probleme me udhëhecit politik dhe shtetëror të Republikës Kosovës, të cilët në shumicën e rasteve kanë qenë jo serioz, kanë qenë jo në nivelin e duhur që duhet ta kenë burë shtetasit e Kosovës, dhe dim që para votimit të ligjit për gjykatën speciale që ka ndodhur në vitin 2015, kemi pas lloj-lloj mendimesh, lloj-lloj insinuatash, ka pas mendime që është më mirë që Kosova ta formojë vetë një gjykatë të tillë, për të ndjekur apo për të pastruar luftën e UÇK-s, siç thonin ata, në bazë raportit të senatorit zviceran Dick Marty, i cili këtë raport e çoi në Këshillin e Evropës dhe pastaj Këshilli i Evropës e bëri obligative që të hetohet dhe pastaj u emëruar një prokuror amerikan i cili ka qenë për shumë vite në Kosovë, zoti Clint Williamson, i cili e shëndroi raportin e senatorit Dick Marty, i votuar prapë them nga Këshilli i Evropës në një dokument nga dokumenti politik në një dokument juridiko-penal dhe ishte viti 2014. Kështu që të gjithë mendonin se mund të ketë, nëse do duhet kishte, një gjykatë speciale e cila do të merret vetëm me raportin e senatorit Dick Marty për atë që trishtuesa e thoshte se kinse pjesëtarë të UÇK-s kanë qenë të involvuar në raste të rënda të krimeve të luftës dhe sipas tij ka pas edhe aludime të heqjes së organeve njerëzore dhe të përdorura për shitjen e tyre. Do thotë kjo ishte një gjë trishtuese, do thotë një gjë makabre të cilën Kosova nuk mund ta lejonte, mirë po nuk mund ta lejonte pa u hetuar edhe një herë, edhe pse Emanuel për këtë besoj që gjithë e dinë që ka pas 4-5 herë që janë bërë hetime lidhur me këtë. Herën e parë është hetuar nga ish kryeprokuroria e tribunalit të Hagës, zonja Carla Del Ponte, për 8 vite të tëra dhe asgjë nuk u gjetë në të ashtu quajtur në shtëpinë e verdhë në Shqipëri, sepse nuk mund të gjendet diçka që nuk ka ndodhur fare asnjëherë. Pastaj u hetua nga misioni i UNMIK-ut për 8-9 vite këtu, pastaj u hetua po ashtu për shumë vite nga misioni e ULEX-it dhe më në fund u hetu edhe nga kryeprokurori i caktuar nga misioni e ULEX-it, por ishte një forcë krejtësisht specifike, si që i thonë ata task force në krye me zotin Clint Williamson, prokurorin amerikan, dhe prap nuk u gjetë asgjë. Dhe nëse mund të themi, u hetu edhe për herën e 5 nga gjykata speciale dhe prap nuk u gjetë asgjë, sepse s'mund të gjindet asnjëherë diçka që nuk ka ndodhur. Por kjo ishte diçka që ishte lejuar pa kurfar paramendimi dhe besoj që Serbia në këtë rast një farë, nëse mund themi, fitoj shumë gjëra se në vend që ne të akuzojmë Serbinë për gjëra të vërteta dhe që fare letë kanë mund të vërtetohen, se ka mund të ketë edhe heqje të organeve njerëzore të civilve shqiptarë të vrarë në territorin e Republikës Kosovës dhe që kanë qenë me mira të tillë dhe që janë transferuar në për territore të Serbisë, ku një prej arsyeve besoj që nuk është lejuar kthimi i trupave të tyre për vite të tëra, për arsye se ka pas indice se ka mund diçka e ngjajshme të ndodhë, siç ata na thonin ne,
dhe këtë çështje ka mund ta kryjnë në Serbia faktikisht, e jo ushtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Pastaj u degradua gjithçka dhe në ligjin për gjykatën speciale rreth kompetencave të këtij ligji i kenit parapara veprat penale për të cilat është autorizuar gjykata speciale respektivisht prokuroria të bëj hetime, të ngresë akt akuza dhe pastaj gjykime të mbanë në gjykatën speciale që janë të përcaktuara saksisht në nenin 12 deri në nenin 16 të këtij ligji që i bie për raste të krimeve të luftës dhe ajo që ka përbën krime të luftës është kopjuar faktikisht nga dispozitat ligjore të kodit penal të Republikës Kosovës dhe nga konventa e Gjeneves e vitit 1949 e cila ka bëj me trajtimin e civilve gjatë periudës së luftës. Dhe i keni po ashtu edhe veprën penale të krimeve kundër njerëzimit, gjë që tani fatkesisht i kemi pa dy këto emërtime të akuzave në rastin e ngritjes dhe konfirmimit të akt akuzës ndaj ish presidentit Zotit Thaçi dhe të tjerëve. Thënë në gjuhë kështu të popullit, ne vetvetes ja kemi bë këtë dhe në vend që nuk të mos pranojmë fare të formohet një gjykatë speciale e tillë vetëm për bërëndjekjen e shqiptarëve, nëse ka pas, si që thojnë zyrtar të lartë shtetëror presion të tillë nga shtetet minke, atëherë është dasht të formohet një gjykatë mundësisht në territorin e Republikës Kosovës, sepse ne kishim permanent prej çlirimit 12 qershor deri edhe në ditën e sotme misione të huaja të zbatimit të ligjit në këtë periudhë kohore ka qenë Euleksi dhe që të hetohet ato ngjarje që i paraqiste Dik Marti pa kurfar fakte. Dhe nëse do të hetohet vetëm raporti i senatorit Zvicran Dik Marti në territorin e Republikës Kosovës, do të ishte shumë më e mirë, sepse ne do të kishim një epilog paraprakisht të ditur, sepse s'mund të gjindet dikush fajtor për diçka që kur nuk ka ndodhur dhe që nuk ka fakte. Por sido që të jetë, dera u hap shumë e keqe, me raportin e Dik Martit tonë, jo që nuk ju mjaftoj raportit Dik Martit, por e bërën kompetente gjykatën speciale edhe për një mëri veprash penale, për cila tani po përballen një pjesë udhëheqësve më të lartë të UÇK-s dhe udhëheqësve shtetëror që kanë qenë deri më tani. U nis gjithë shka rrëth shtëpisë e verdhë. U mashtruan të gjithë rreth shtëpisë së verë, pastaj lejuan që të vetë mashtruan dhe të formojnë një gjykatë e cila është diskriminuese, është raciste, është antikomptare, është antishqiptare, është anti-UÇK. Dhe Manuela, ajo që është edhe më e keqja, zyrtar të lartë, duke përfshirë edhe vetë Zotin Thaçi, i cili bënte presion tek deputet, por posaçërisht tek deputet e PDK-s, që ta votojnë gjykatën speciale me qenë se kishte 2-3 raste që nuk mund të kalante tek ky ligj për shkak të mungesës së numrit të votave, do duhej më tepër se 80 vota, gjithçka bëhej në emër të UÇK-s. Do thotë, kaq ka qenë një situatë konfuze saqë po krijon një gjykatë kundër vetvetes dhe pastaj po ankohesh pse po akuzojnë ata për çështje të cilat i ke bërë vetë të lehtëshme. Thatë edhe vetë se nuk është gjetur asgjë, do të thotë, sa i përket shtëpisë së verë nga shumë situata dhe hulumtime të cilat janë bërë nga prokurorët e ndryshëm. Por realisht u nis gjithçka rreth shtëpisë së verë. Edhe deklaratat e politikanëve ishin se do të hulumtohet shtëpia e verë dhe aty s'do të ketë gjallë dhe do të përfundojë gjithçka. Paralisht po fillon një etapë e re, do të thotë, e akuzave. Po, ashtu ishte, mirë po, unë harrova ndoshta t'ju them se përveç institucioneve ndërkombëtare që i përmenda që kanë bërë hetime të tilla rreth të ashtu quajtures shtëpisë të verdhë, ku i trishtuan banorët e asaj shtëpie dhe ajo shtëpi ende ekziston në Shqipëri, është me një emërtim, nuk di, është çështja e ngjyrës së mureve të shtëpisë apo një emërtim tepër i rand dhe që ka krijuar pasoja tepër të randa edhe për këta vetë familjar, sepse ishin të goditur dhe ishin të shënjestruar posaçërisht nga pushteti i Serbisë, pastaj kishte ndikim edhe të Rusisë dhe gjëra të tjera, dhe harrova t'ju them që kjo është hetuar edhe nga vetë organet e drejtësisë të Republikës së Shqipërisë, të cilat në raste të caktuara hetonin vetë, mirë po edhe ishin në asistencë të prokurorëve të huaj që vinin në Shqipëri si në shtëpinë e vet, herë me leje, herë pa leje, herë në mënyrë kështu të haptasër në mënyrë të fshehtë, dhe e keni edhe raportin e Jose Pablo Baraybar, i cili ka qenë për mua një kriminal, i cili ka qenë këtu në mision të Unmikut për shumë vite të tëra, i cili ka qenë shefi divizionit për persona të pagjetur, si thuaj atëherë, dhe ka qenë shef apo drejtor i mjekësisë ligjore në kuadrë të Unmikut, them jo në kuadrë të tani si që kemi të Republikës Kosovës, dhe i cili ndër të tjera shumë herë shkoj në Shqipëri në mënyrë të fshetë si ketues apo si
mjeku ligjor i Tribunalit të Hagës për ish Jugoslavin dhe nuk gjeti asgjë, sepse prapë thëmë s'mund të gjindë diçka që nuk ka ndodhë, mirë po pse e quita unë kriminal ka të bëjë krisisht dhe me qështje të tjera, a i gjatë misionit të ti në Kosovë i vodhe për nevoja personale të hullumtimit të ti privat, 400 eshtra të shqiptarve, të ashtu quitura klavikula që janë këto eshtrat këtu, dhe u zhvarrosën viktimat e terrorit sërb, së bashku me ndihmën edhe të shqiptarve, të cilët ai mashtroi duke pretenduar se po gjinden trupat e pajet të të vrarve nga sërb, sepse këto do të dërgojnë si prova në Tribunalin e Hagës për ish Jugoslavin në ndjekjen e Miloševićit dhe të tjerëve, do thotë hierarkisë më të lartë sërbe, dhe pastaj u vërtetua që ai 400 eshtra të shqiptarve i mori me veti, bëri hulumtime private dhe publikoi një libër i cili fare let mund të gjendet në internet, do thotë në një libër që kushton rreth $200 meshna të shqiptarëve, do thotë për shkak se mund të gjenden objekte apo çfarë do lloj tjera hulumtime, por eshtra të njerëzve është e pamundshme që në mënyrë të tillë kriminale të kontrabandohen për hulumtime private të tij për ta nxjerrur një punim shkencor privat. Dhe për këtë arsye, unë e bëra një punë ashtu si s'kisha obligim, paraqita një kallëzim penal kundër tij, shumë vite më herët në emër të shoqatave të personave të pagjetur dhe ai person duke e ditur se ka edhe, kishte edhe imunitet këtu, kur nuk u gjykua, mirë po u përshpejtu largimi i tij prej Kosovës për shkak të se u bë publike që ai ka vjedh eshtra të shqiptarve. Dhe ky person ka bërë raporte edhe për atë që më pyete për shtëpinë e verë në Shqipëri si i dërguar i gjykatës i Tribunalit të Hagës për ish Jugosllavinë dhe është e bardhë, do thotë është e shkruar në letra, në dokumente që nuk ka mund të gjendet asgjë. Ajo që bëri ajë dhe diska tepër të keqe, i mori gjërat të caktuara që mendonte t'i përdorë si prova, pa leje të organeve zyrtare të Shqipërisë dhe i dërgoj në Hagë, për prapë se prapë nuk u zbulua asgjë. Se përket ligjit dua edhe një pyetje, t'ju them. Prokurori i gjykatës speciale deklaron Jacksman tekstualisht se arrestimet, edhe njëherë po them, mund të bëhen edhe jashtë kufive të Kosovës. Po. Në anën tjetër, ju e thoni se nuk e lejon ligji. Atëherë po. Si ka mundësi një prokuror të jap një deklaratë të tillë kundër asaj të cilën e ka në letër si ligj, sigurisht i ka dalë nga vetë. Po, për me qenë edhe një herë unë i qartë, arrestime mund të bëhen edhe jashtë territorit Republikës Kosovës për shtetas të Republikës Kosovës, apo për diken që ka dy shtetësi. Mos me ti marrë ta shumë në shembuj me emra dhe me mbi emra që janë përfolur ata, për shembull njëri prej tyre është zoti Ali Ahmeti, me qenë se më kanë pyetur në shumë media, unë nuk di momentalisht a ka i shtetësit Kosovës apo jo, mirë po dihet që është thu në gjykatën speciale, është marrë në pyetje, besoj që në cilësinë e dëshmitarit, ai ka dhënë këtë dëshmi të tij, dhe nuk besoj që është një gjë e madhe, sepse nuk e di ma ka shtetësit Kosovës apo vetëm të Macedonisë së Veriut. Mirë po të arrestohet, të paraburgoset dikush për dyshime të involvimit në krime të luftës, si që është gjykata speciale, pa e pas shtetësinë e Kosovës është e pamundshme përveç nëse ndryshojnë ligjin, atëherë krejtësisht është okay. Mirë po, mund të ketë edhe dëshmitar të tjerë që fare nuk kanë shtetësi as të Kosovës, ata mund të ftohen në cilësinë e dëshmitarve, në cilësinë ekspertëve, apo mund të ftohen edhe në cilësi të dëshmitarve për të sqaruar rrethanat se çfarë kanë qenë gjatë vitit 1998 deri në vitin 2000, me qenë se kjo gjykatë është kompetente për ndjekjen e krimeve të supozuara nga një janari vitit 1998 deri më 31 dhjetor të vitit 2000. Ju keni qenë çdo herë kundër kësaj gjykate, a keni pas ndonjëherë ndonjë konsult apo si të them ashtu ndonjë komision i cili edhe i ka sqaruar pak ma detaj gjitha ato pikat e cilat janë të renditura në atë ligjë të miratuar nga vetë. Puna që unë kam qenë kundër gjykatës speciale, por unë kam qenë kundër gjykatës speciale edhe pa u formu kjo fare, do thot mund t'i gjeni edhe deklarimet e mija publike në mars të vitit të 2015 dhe më heret, kemi qenë bashkarisht edhe si ekip kundër gjykatës speciale, me qenë se unë punoj me dy avokatë amerikanë që janë Gregor Guy Smith dhe Kalin Rohan, për shkak se është pa fare qartë se do të bëhet një gjykatë një nacionale për ndjekje me krimeve të supozuara të kryera si pas tyre nga UÇK-ja, ndërsa do t'ju jepet amnesti krimeve sërbe. Paramnone deputete kuvendit Kosovës, kur kanë votu në vit
vitin 2015, ata faktikisht e pranun apo se pranun me këtë legjë për gjykatën speciale i kanë dhënë amnesti të përhershme, derisa vlenë këtë legjë për gjykatën speciale të gjithë kriminalve sërb, duke përfshi edhe ushtarë sërb, edhe policë sërb, edhe paramilitarë sërb që kanë kryer krime të trishtueshme deri në gjenocid kundër popullatës tonë civile në Kosovë, sepse ata asnjëherë nuk do të ndiqen penalisht në bazë të këtij ligji që është nxjerrë. Dhe është parë diçka që po vjen një stuhi tepër e rëndë, tepër e keqe kundër Kosovës, mirë po pasojat janë edhe më të mëdha, pasojat janë kombëtare, do të jenë të përhershme, nuk do të zhduken ata brenda 10 viteve sa mund të jetë prej tani kompetente gjykata speciale, sa do ta ketë periudhën kohore të funksionimit të saj, dhe do të jetë tepër e rëndë dhe e dëmton jashtëzakonisht shumë vetë shtetin e ri të Kosovës, meqense po flitet dhe po akuzohen dhe po gjykohen të armen pjesëtarë të UÇK-s në një luftë ku ka pas së paku dy palë ndërluftuese. Ka qenë ushtria qëndrimtare e Kosovës së bashku me popullin e Kosovës dhe ne kemi pas luftë mbrojtëse, ndërsa luftë okupuese, luftë tepër të ashpër ka bërë Serbia këtu me pretendimin e vetëm që ta mban territorin e Republikës Kosovës, territorin e Kosovës atëhershme, sepse popullata shqiptare Serbisë kur nuk i ka interesuar. Dhe tani të formohet një gjykatë, një nacionale për ndjekjen e vetëm këtyre krimeve të supozuar dhe të mos ndiqet fajtori që janë Serbia, që është pushteti dhe shteti i Serbisë, i cili këtu vrau mbi 15.000 civil shqiptar, vrau mbi 1.400 fëmijë, dhunoi mbi 20.000 gra. Kosovën e bëri shkrum dhe hi dhe deputet tanë nuk kërkuan spaku pa i dalu në etni që të jetonë, po themi, të gjitha ta për cilët ka prova se kanë kryer krimet luftës. Dhe ata për të cilët ka mija prova, janë ushtria, policia, paramilitarë sërbë. Dhe thot, edhe pse kanë kaluar më tepër se 21 vite nga përfundimi i luftës, njerës janë ende gjallë, dëshmit janë ende gjallë, vajet e familjarve të vrave në Kosovë ne i dëgjojmë gjithë ditë, ne kemi edhe tani 21 vite pas përfundimit të luftës rreth mbi 1600 persona që konsiderohen të zhdukur apo të pagjetur në territorin e Republikës së Serbisë dhe vetëm para disa ditë u bër me dije se është gjetur edhe një varrezë masive në Serbi me çështje të tilla që është mbajtur fshet për 21 vite dhe është tepër trishtuese, për shembull shumë vite më herët është gjetur varreza në njësinë, do thotë në tokën, në oborrin e njësisë speciale të policisë sërbe në Beograd, ku janë gjetë trupat e pajetër rreth 700 shqiptarve, të cilët janë marrë nga Kosova dhe janë dërguar atje për të fshehur gjenocidi ndaj popullatës civile shqiptare. Pastaj janë provat të padiskutueshme që ishin kamioneta frigorifer që u gjujtë në Përliçej dhe në Përlumej të Serbisë, pastaj ka indicje që kemi pas rreth 1500 shqiptar të djegur në përfurat të Mitrovicës, të Trepçes dhe në vendet të tjera, dhe kur këto janë që nuk u hetuan, kishte një jetim jashtëzakonisht të pakta apo të vogël dhe kur këta nuk u akuzuan. Dhe deputet tanë, të cilët shumica prej tyre ishin shqiptar, me 82 vota votuan një legjë dhe formuan një gjykatë kundër vetvetes duke i dhënë amnesti të plot ndjekjes së krimeve sërbe, sepse me këtë ligj nuk mund të ndiqen. Tribunali i Hagës për ish Jugosllavinë e ka mbyllur, e ka përfunduar punën e vet dhe nuk ka ndonjë indicie për formimin e një tribunale të ngjajshëm për ndjekjen dhe dënimin e krimeve sërbe që i bie, që nëse nuk ndryshon diçka mund të jetë përjetësisht dënimi i Serbisë, mund të jetë i paarritshëm për organet e Republikës Kosovës për shkak të fuqisë tepër të vogël që ne e kemi apo të pafuqisë totale që e kemi dhe gjithmonë nënshtrohemi ashtu siç thonë të tjerë. Dhe tani kemi arritur edhe me këtë qeveri që kemi tani që t'ja u hapëm dyrt edhe në shtëpinë e bardhë, do të thotë në Washington, kriminalve sërb, njëri prej tyre ka qenë ministri i Slobodan Miloševićit, i cili për shumë vite edhe tani është kryetari i Serbisë, Aleksandar Vučić, dhe të tjerëve, do të thotë në situatë të çmendurisë totale. Ne kemi një ministër të Miloševićit, kryetar të Serbisë, dhe kjo u lejua edhe nga bashkësia ndërkombëtare, sepse mund të arrestonin, mund të akuzonin, apo të hetonin për krimet të pretenduara jo vetëm Kosovë, por edhe në vendet të tjera në ish Jugosllavinë ku ka pas lufta. Pastaj e keni zëdhënsin e Miloševićit, e keni kryetar të kuvendit të Serbisë, ndërsa zëdhënsi i UÇK-s gjindet në
burgun e Hagës, falë atyre që votuan ligjin për gjykatën speciale në vitin 2015. Të thotë, ne i ndruam krejtësisht të vërtetën historike, sepse ne nga një viktim që ishim e sulmit barbar sërb, tani u shëndruam thuja se të barabart me ta, apo duken ata si viktime ne thuja se ishim agresor në teritorin e vendit tonë. Sot keni pas një reagim në media sa i përket ngritjes një kallëzimi penal apo një akuzë ndaj shtetit të Serbisë për krime lufte në Kosovë. Pse s'ka ndodhur kjo deri sot apo pse sumon një iniciativë më herët, do të thotë po gjithat krim gjenocid që edhe ju shumë raste përmendet. E qartë, unë mendoj që nuk ka pas vullnet politik deri më tani që të ndiqen krimet serbe, që të paraqitet një akt akuzë kundër shtetit të Serbisë për krimet që i ka kryer këtu në Kosovë, thjesht nuk ka pas vullnet politik. Ndërsa për ata që na shohin, vetëm duhet ta dinë që në vitin 2008 ne shpallëm pavarësinë, në vitin 2010 nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, kjo pavarësi e jona e Republikës Kosovës, e shtetit të Kosovës u konfirmuar nga gjykata më e lartë në botë, nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, e cila merret me çështje ndërshtetërore dhe atë me kërkesën e Serbisë, do thotë ne fituam dhe gjykata ndërkombëtare e drejtësisë thanë vendimin e vet që Kosova nuk e ka shpallur pavarësinë në harmoni me ligjet ndërkombëtare, respektivisht nuk është në kundërshtim me ligjet ndërkombëtare, që u konfirmu pavarësia për të dytën herë, jo vetëm 2008-ën, por dhe 2010-ën. Pastaj filloi ky raport i famkeq i Dick Martit dhe involvimi përmes Serbisë dhe Rusisë i këtij raporti që në Këshillin e Evropës u bën një dokument për të hetuar dhe këta udhëhecit tanë që s'po mujmë me thonë një fjalë pahmatranë se nuk janë këto shumica prej tyre, nuk janë kosovare, filluan negociatat me Serbinë, para mënati. Edhe mas vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, filluan negociatat me Serbinë për 10 vite, nga viti 2011, dallimi Emanuel mund tjetë rrëth 3-4 muaj, prej nëzjerjes dhe të raportit të Dick Martit, filluan këta me njëherë bisedat me Serbinë që zgjatën drejt me ditën e satme për 10 vite dhe gjithmonë ishte gjykata speciale, themi si një lloj kërcënimi, posaçërisht për një pjesë të udhëhecve të lartë shtetëror që negocionin me Serbinë dhe gjithmonë në dam të Kosovës. Saqë erdhëm deri në një situatë të tillë, falë tyre politikanëve të pazat dhe këtyne bërshtetasve, që ne Kosovës t'ja sjellim edhe një zernic, e cila është një asociacion i komunave me shumicë serbe, gjë që është një lloj marimange që Kosovën edhe ashtu jo shumë funksionale bën totalisht, do thotë jo funksionale, sepse nuk mund të funksionojë në një situatë të tillë ku do të ndërlidhen të gjitha komunat serbe, gjë që më herët ishte insistimi të formojnë shumë komuna të tjera, prej 29 u bënë 36, shumica prej këtyre komunave të reja komuna sipas tyre me shumicë serbe, thuja se çdo fshat ku ka 2-3 sërbë të e bërë në komunë, dhe nëse instalohet kjo zernica, faktikisht do të kemi Kosovën në një situatë si të Bosnës, dhe mund të vjetë dirit e situata tepër e rëndësa që mund tjetë edhe filimi i dëmtimit të pavarësisë Kosovës në mënyrë të pakthyshme. Do të thotë, nëse ne lejojmë që të kemi një Republika Sërbska brena teritorit të Republikës Kosovës, atëherë me të vërtetë zdi sa ka kuptim pavarësia Kosovës. Si do të ndryshoj gjithë kjo situatë, sa i përket fillimisht akt akuzave, si që po e quni ju, të pavend është edhe daljes nga gjitha jo që fa do folë, si do tjetë përfundimi i gjithë kësaj? Ne epilogun e gjykatës speciale nuk e dim, sigurisht që ne nuk besojmë që ish pjesëtar të UÇK-së të kenë kry krimet të luftës, ashtu si që tani ma janë akuzuar hierarkia më e lartë e ushtrisë shqiptare të Kosovës, por besoj që të gjithë e dinë që këtu nuk do t'i kemi vetëm këto 3 akuza që janë konfirmu tani dhe ku i kemi 7 pjesëtar të UÇK-së në Burg në Hagë, falë deputetëve tanë të vitit 2015 që thamë me 10 herë, por gjykata do të vazhdoj punën e vetë dhe nuk ka që e ndalë. Thjesht nuk ka përshka këse ne i kemi donë kote pakufizuar deri... Kur thu kote pakufizuar, është diskutuar shpesherë se ka kaluar mandati, s'ka kaluar mandati. Si shpjegot kjo në të cilë? Shumë thjesht, ne i kemi donë kote pakufizuar me qenë se kemi bënë ndryshime kushtetuse. Dhe ne është e pa mundshme që të këthejmi gjendjene ma parshme, mënyra për
për të kuptuar ata që na shohin. Varianti i parë do duhej që në mënyrë hipotetike ne ta ndryshojmë kushtetutën tonë me 2/3 të deputetëve të Kosovës, por edhe me 2/3 të pakicave që i bie se lista srpska duhet pajtohet me ndryshime kushtetuese, gjë që nuk do të ndodhë. Paja që është edhe më e keqe, ne me ligjin për gjykatën speciale mund derisa një komision i veçantë i Këshillit të Evropës ta informon qeverinë e ardhshme të Republikës Kosovës që gjykata speciale i ka përfunduar punën në bazë të cilave është themeluar, që kohën nuk e din askush, do thotë nuk e din as kryetaria gjykatës speciale, nuk e din as kryeprokurori që e përmend Jack Smith dhe nuk e din askush. Me siguri që ne duhet të bëjmë presion që kjo gjykatë mos ta kemi mbi kokë ne faktikisht përjetësisht apo për një periudhë tepër të gjatë kohore që unë besoj që do të jetë mbi 10 vite për shkak të kompleksitetit të lëndëve që zhvillohen atje dhe që një ditë të vijë fundi kësaj edhe kësaj pune. Pyetjes tuaj nuk du të iki, për i përgjigjem, sepse s'ka arsye, unë mendoj që vetëm me ndryshimin e klasës politike, me ndryshimin e atyre që do të marrin udhëheqjen e Republikës Kosovës dhe është, si pas me, është e qartë që pa ndryshime politike, par një klasë krejtësisht e re politike që mund tjetë, sikur që kishim një qeveri shumë të mirë, qeverin më të suksesshme pas luftet të Zotit Albin Kurtit, qeverin e vetëvendosës, unë besoj që kjo qeveri duhet të vije prapë, me qenë se nuk është asë shantazhuar, nuk ka thjesht, nuk ka bagazh të keqë, nuk i ka bërë që askuj dhe mendoj që mund të ashtu proceset Kosovë për para dhe ndoshta edhe me ndihme në bashkësisë ndërkombëtare që një ditë të nalet edhe puna e gjykatës speciale, por edhe të formohet një gjykatë për krimet e Serbisë që i ka kryen Kosovë, që i bie me këta politikanë që i kemi pas për 21 vjetë, është sikur tastatura në kompjuter, sa erë prek diçka të njëjtë del rezultati njëjtë. Diri sa këta nuk ndryshohen dhe ndryshimet unë gjithmonë kam thonë, jo vetëm unë, për edhe gjithjirë, nuk duhet të vinë për shkak të punës e gjykatës speciale, për ja që do të ndonë, por duhet vinë me votat e qytetarve në kutit e votimeve, por na matematikat i kemi pështjelë vetë dhe dikush duket që ka pas tepër frikë nga gjykata speciale dhe për këtë arsye i ka bërë shumë çime edhe vetë Serbisë sa që thash më herët për përsëris edhe njerë përveç Zajednicës që donë me na u imponu, e shpresojmë që qytetarët e Kosovës nuk do të lejojnë një gjë të tillë. Ne e dim që para disa viteve ishte negociata dhe vetë territori Republikës së Kosovës dhe jo që dikush donte ta falte territorin, jo që dikush donte ta ndronte territorin e Republikës së Kosovës, por dikush ishte i friksuar nga vetë gjykata speciale. Dhe tani kanë me dalë, do të thotë asgjë nuk do të jetë fshehur nga se çfarë po ndodh gjykatën speciale, sepse dokumentacioni ekziston dhe duket që kanë bërë dëme edhe më të mëdha personat që kanë udhëhequr Kosovën saqë deri më tani nuk i kemi ditur. Pas rrëzimit e qeverisë Kurti u ardhët edhe marveshja në Washington, u cilësua si shumë e sukseshme, pavarësisht prej opozitës e cila ka kundërshtuar gjatë gjithë kohës, në dhëtë. E shini ju si sukseshme, apo si e komentoni marveshja në Washington? Oshtë marveshja e 4 shtatorit në Washington është diçka tepër e damshme për Kosovën, mirë po kjo asë nuk është marveshje, janë zotime të njanshme nëse dikush e qunë si të sukseshme, që shkon edhe flet me Aleksandr Vučićin në shtëpinë e bardhë, e thash ma eret ja hap derën në shtëpinë e bardhë, vetë Aleksandr Vučićit me prezencin e delegacionit shtetëror tonin, ajo është një skandal në vetë vete, sepse jam mundësun Serbis për mes presidentit të tyre, për mes stafit të tyre, për mes delegacionit të Serbis, që t'i relaksoj krejtësisht raportet e ngrira apo jo shumicore që i kishte me Shtetet e Bashkura të Amerikës, sepse Shtetet e Bashkura të Amerikës për shkak të qytetarve civil shqiptarë në Kosovë, erdhën në një situatë dhe bombarduan Serbinë për 78 ditë në vitin 1999, dhe kjo nuk është një periudhë kohore që Aleksandr Vučići e ka harru sepse ka qenë ministër i Miloševićit. Po jerë situata me këta qeveritarë tanë që arriti me shku në shtëpinë e bardhë dhe këta që gjdo ditë në lëdhshin në përlajme, që përshkojnë atje për ta konfirmuar dhe për ta detyruar Serbin që ta pranoj pavarësinë e Republikës Kosovës, e haqen vetat pik dhe pavarësia e Kosovës, aty nuk u përmend fare. Dhe thëtë njohja e Serbis që ta një shtetin e Kosovës nuk u përmend fare. Dhe nëse meret sukses që të flitet edhe për licenin e ujmanit, i cili si teritor i Kosovës për 21 vite, kur nuk është përmendur, dhe që të bën marveshje të tjera
apo zotime të njanshme për mini Schengenin për cilin ishim gjithë dhe thëtë kunder, që ishte dhe kryeministri Hoti tani ishëm kunder, që ishin gjitha forcat politike në Kosovë kunder këti mini Schengenin se po hapet rruga për një Serbi të madhe apo për një Jugoslavi të vogël e cilët do të ambizotnon teritorin e Republikës Kosovës dhe të Shqipërisë me mallrat e tyre dhe nëse është e suksesshme që të hapet faktikisht jo vetëm Kosova, po ti mundsohet edhe depërtimi në deti Serbisë, atëherë unë besoj që diçka nuk është në rregull kështu me politikën tonë. Ajo që është e mirë, tani më është e sigurt që ka ndryshime me rastin e zgjedhjeve në SBA dhe do ta kemi president Joe Biden i cili ka njohuri shumë të mëdha për Kosovën, për çështjen e Kosovës, ka qenë disa herë këtu fizikisht prezant dhe mendoj që gjërat nuk do të shkojnë në rrugën e keqe, në rrugën dëshpëruese që u nis qeveria jonë me 4 shtator të këtij viti. Nuk munden njerëz të njëjtë, një ditë më herët, një muaj më herët, mos më thonë një vit më herët, publikisht sepse këta janë zyrtarë shtetëror të deklarojnë krejtësisht të ndryshe dhe pastaj me qenë se janë vetë në pushtet, edhe ato dame që i kanë kriju me 4 shtator të këti vitit i paraqesin si suksese, sepse nuk janë suksese. Tëtë nëse i merë edhe i lexon, unë mendoj që përveç që eventualisht një mbështetje amerikane për një zhvillim ekonomik gjëra tjera nuk janë arritur në të mirë të Kosovës, por gjithçka është arritur edhe atje në të mirë të Serbisë dhe në favor të Serbisë. Vetëm nëse i lexon pa kurfar interpretimi e sheh se çfarë po fiton Serbia dhe çfarë po fiton Kosova. Dhe ajo që nuk do duhej delegacioni i kryeministrit Hoti fare të flasë me Serbinë, sepse burrshtetasit duhet të qëndrojmë, nuk di pse po dorëzohen kaq shpejt, do duhet që mos flasin fare me ta pa u imponu ajo pika për cilën ai na tha me 10 e 100 herë se po shkon në Washington për ta marrur njohjen e shtetit të Kosovës nga ana e Serbisë. Edhe nuk di pse ju ka pikë 21 vjet bashkënjohja e Serbisë, ajden. Ne kemi shtetin e Zvicrës, e cila ka qenë dhe është shtet i pamarrur me do thotë nuk ka qenë në Kombet e Bashkuara shumë kohë, do thotë antare e OKB-s dhe ka jetu dhe jetojnë edhe sot shumë mirë, ndoshta është një prej vendeve më të mira në botë dhe më i zhvilluar. Nuk ndodhe ashtu siç ishte para por. Natyrisht, sa i përket se po shkon pe monim jo po sasojnë edhe Donald Trump e përdori gjatë gjithë kohës se ndalem xhakdedhje në mes Kosovës. Donald Trump mund ta quajmë ish presidenti i SBA-s, është showman. Me qenë si jemi në shekullin 21 dhe se çdo gjë mund të shihet publikisht. Aq dinte për Kosovën, sa që e tha, si që thatë edhe jo, si pas ti e ndali gjakderdhjen 400 vjeqare, se delegacioni i Kosovës dhe i Serbis u përqafen dhe u pëthen me zveti, se pas taj në bëri neve diku në dërgoj në lindjen e mesme, në bëri shtetë musliman, në bëri gjithë shka shka ne nuk jemi. Dhe thotë, nëse aj nuk e din asë teritorialisht shka jemi, ku jemi, nëse aj nuk e din që Kosova është shtet laik, pa marë parasyshë se sa religioni janë këtu, dhe këto i përdori faktikisht për gjëra që dëshëron të ti përdorte bashkë në lindjen e mesme, dhe vetëmja gjë, mësë me mejtë që gjithshka ka qenë humbje, ishte deklarimi me trysninë e Amerikës që shteti Izraelit do të pranoj Republikën e Kosovës, por tani thuja si jemi në fund të vitit dhe ende nuk ndodhi. Dhe thotë, vetëme në pikë pozitive, që si pas meje kishmi me 4 shtator të këti viti, ishte bërja publike se Izraelit dhe të pranoj pavarësi në shtetit Kosovës, ende nuk ndodhi, ende nuk e bë. E kemi deklaratat, por nuk e kemi gjendje faktike. Dhe ju keni qenë zavendës ambasador dhe e dini ma mirë se une situatën se si shkon. Zotë Gjoshi, ti këthemi pak zhvillimeve në vend, pasi edhe gjithë kusi keni komentuar. Sa i përket qeverisë, shteti pa president, ku vendi nuk ka mundësi ta kaloj asnjë ligj për shkak të mungesës e votave dhe votave, çfarë po pritet ndodh nga kjo qeveri dhe nga ky kuvend? Janë dy situata që mund të ndodhin, edhe pse unë preferoj të dytën, të parën po e them atash ka mund të ndodh që PDK-ja thjesht të hyjë të bëhet pjesë e qeverisë Hoti, gjë që ata po deklarojnë që jo, ata po deklarojnë që do të mbesin për një periudhë 4 vjeçare në opozitë. Mendoj që mendimi i tyre nëse mbetet kështu është më mirë. Tani më është edhe situatë paksa e tensionuar, edhe pse unë nuk mund të flas në emër të asnjë partie politike, për shkak të asaj që zoti Kadri Veseli është në gjykatën speciale, është i akuzuar për një mori veprash penale me zotin Thaçi, gjë që është tepër e dëmshme për të gjithë
gjithë ne, por e dëmton edhe vetë Partinë Demokratike të Kosovës, dhe varianti tjetër që nëse nuk ndodhë kështu, dhe nëse ata nuk arrin një konsenzus për zgjedhjen e presidentit të arshëm të Kosovës, do tjetë varianta e dytë, që edhe unë e preferoj edhe ata herë thojnë e herë se thojnë, shumica e partive politike, sepse devizja vetë vendosit që shprej ditës parë të rëzimit të kundërleqshëm, të vjedhjes së votës qytetarit që ishte të 6 tetorit të vitit kaluar, ishte deklarata që të kthehemi në gjendje të mëparshme, që ashtu siç politikanë thonë sovrani ta jep prap vendimin që i bie se zgjidhja e vetme janë zgjedhjet. Dhe sado që mund të shtyhet për një periudhë kohore, qytetarët e Republikës Kosovës në prizmin tim të mendimit dojnë vetëm një gjë, që të kemi zgjedhje sa më shpejt që është e mundshme, që të kemi një qeveri të re dhe që qytetarit të vendose kënd do ta ketë së paku për 4 vitet e ardhshme që ta udhëheqë Kosovën në një situatë të tillë ku tani u komplikuan gjërat edhe më tepër me fillimin e punës së gjykatës speciale. Çfarë do varianti tjetër që mund të jetë eventualisht është vetëm blerje e kohës, është vetëm humbje e kohës, është vetëm dëmtimi i Kosovës dhe derisa në nuk do ta kemi një qeveri legjitime, një qeveri krejtësisht legale për shkak të numrave, për shkak të votave, po them që janë vjedhur, është vjedhur vullneti i sovranit që kanë votu, do thot për ndryshime, situata mund jetë pak a shumë si që kemi sëtë, një situate zëmët, një situate që ne nuk e di mas për qëfar arsye ende për vazhdojnë me negociu me Serbinë, tani ka informata në media, thuja se kryeministri Hoti veç pas ka pranu, shpresojmë që nuk është e vërtet që të flitet edhe për këtë zednicën që e thamë është tepër e damshën për shtetin e Kosovës, dhe gjërat duhet të ndryshojnë krejtësisht në të mirë, në kohje krejtësisht të kundër, jo që shpëshkojnë tani, vetëm me një qeveri të re, të zgjedhur nga populli, që unë mendoj personalisht që mund të jetë e vetmja zgjidhje qeveria e Albin Kurtit, ashtu quajtur qeveria Kurti D. Se përket të zajednicës, kjo vetëm thuaj se është nënshkruar vite më parë. Po, nëse është e qartë, Emanuel, po është nënshkruar, kemi dy nënshkrime. Ne i kemi dy nënshkrime që të dyja janë të dëmshme. Ne e kemi që është nënshkruar në vitin 2013 nga ish presidenti Thaçi dhe e kemi nënshkrimin apo konfirmimin në vitin 2015 nga ish kryeministri zoti Isa Mustafa. Dhe pastaj e kemi një vendim të gjykatës kushtetuese të Republikës Kosovës që spaku 22 nene të asaj që është nënshkruar në Bruxelles në dy raste janë kundër kushtetutës Republikës Kosovës dhe nëse dikush dënë ta luaj rolin e të fortit dhe të shkon edhe për te i vendimeve të gjykatës kushtetuese, atëherë ne i përshëndromi në një shtet anarkik, në një shtet diktatorial dhe në një shtet që çdo dëshirë, çdo kërkesë të Serbisë ne i realizojmë në territorin e Republikës Kosovës. Thotë, është aq e dëmshme sa që mund të jetë fare lehtë e kuptueshme dhe për ata që na shohin, nëse unë edhe ti bisedojmë për shtëpinë time, me siguri që një pjesë do ta marrësh edhe pse s'ki kurfar qasje dhe s'ki kurfar kontributi në shtëpinë time apo në shtëpinë tënde. Dhe ne do duhet ta ruajmë Kosovën si vendin tonë, si shtetin tonë dhe jo të negociojmë me Serbinë, e cila ka pretendime të hapta territoriale ndaj Republikës Kosovës, e cila e mban ende në kushtetutën e vet si pjesë integrale Republikën e Kosovës, si pjesë integrale të Serbisë dhe e cila thjesht nuk dorëzohet në raport me pretendime territoriale të Republikës Kosovës, sepse këta negociator tanë, të udhëhecit tanë politik dhe shtetëror, po bisedojnë me Serbinë, me kushtet të Serbisë dhe jo me kushtet tona. Na me Serbinë mund bisedojnë vetëm për 2-3 gjëra. Një që Serbia jo të kërkoj falje, po të gjunjëzohet në bazë të asaj se qëfar ka bërë këtu në vitin 1998 dhe 99 dhe më heret, që t'i pranoj krimet e luftës që i ka bërë, që t'ket reparacion dhe që t'kthejen të pagjeturit nga teritori i Serbisë ku mban bi 1600 trupat të shqiptarve të vrarë në Kosovë dhe të dërguar atje, dhe një loj kërkim falje si që kanë dodhur edhe më heret në shtetet që kanë qenë palë ndërluftuese gjatë luftës së dytë botërore dhe që të riparohet çdo dëm i krijuar dhe të negociojmë për një fshinësi me qenë se ne Serbinë s'mund ta dëbojmë nga fshinësia që e kemë, por jo që të negociojmë permanent për më tepër se 10 vite për çështje të brendshme të Republikës Kosovës, sepse atëherë po ja konfirmojmë aty në edin që ata po mujnë kanë Kosovë, thua se me bësh çfarë dojnë. Do thotë,
Kjo pi bjen që ata për shpinë tonë, po bisedojnë për çështje tona të brendshme, dhe ne po i lejojmë, e pse po i lejojmë? Ishte friga e gjykatës speciale, mund t'jetë ende ndaj dikujt friga për gjykatën speciale, dhe ishte diçka që edhe më e keqe për ta ruitur koltukun për disa muaj, ne po dëmtojmë Kosovën shumë tepër shumë, kur po them ne po vënë ata, të cilët po shkojnë në Bruksel dhe në vende të tjera dhe përveç negociatave që janë publike, ka indicie që ka pasur edhe negociata sekrete edhe me vetë territorin e Republikës Kosovës, kështu që duhen të vinë në pushtet ata të cilët nuk kanë kurfar njolle, ata që nuk mund të jenë të shantazhuar, ata që nuk kanë një bagazh të dëmshëm për Republikën e Kosovës dhe jo, ata të cilët për 21 vite thire në çështje të njëjta dhe nuk di se si kanë mbetur deri më tani. Zotë Goshi, nuk i përkisni asnjë subjekti politik, po edhe publikisht e keni shprehur një lloj simpatie po jo, unë jam për kras publik lëvizje, nuk kam livrezë të partisë, po jam për kras publik. Ishte deklarata e Zotit Kurti ku tha se ne nuk do të bisedojmë me serbë të Serbisë, do të bisedojmë me serbë të Kosovës, nuk do të bëjmë marrëveshje me Serbinë, po do të bëjmë marrëveshje me serbë të Kosovës. Po sa mori pushtetin ndryshoi edhe vazhdoi avazin e njëjtë si ata të mëhershmit takimet me Zotin Vučić dhe të tjerë. Jo, absolutisht nuk ka qenë kështu, ka pas takime zyrtare në Berlinë se Majmena për në Minhen, ku janë konferenca ndërkombëtare, por jo që Albin Kurti apo qeveria Kurti që ka arritur në një pik të tillë që të ketë negociata pa kushte me Serbinë, pa duhet të ketë negociata, unë besoj që tani për tani jo, posaçërisht për situatën e krijuar, por nëse duhet të ketë negociata si dy shtete të barabarta, dhe jo që Serbia të na trajtoj neve si një lloj autonomie, ashtu dhe na quajnë organet shtetërore të Serbisë, do thotë i quajnë organet të përkohshme qeverisë, se thuaj se i kanë nënuar ata, dhe gjithçka sipas tyre është në lojën siç ka qenë para vitit 1998 apo para vitit pas vitit 1989 kur ata edhe suprimuan autonominë e Kosovës, kështu që si shtete të barabarta, me siguri që për çështje për ta bërë jetën më të mirë apo për ta lehtësuar, duhet bisedohet, po jo që qeveria Kurti ka bërë gjëra të tilla dhe posaçërisht Albin Kurti nuk ka pas asnjë bisedë kurfare me mbështetas të Serbisë përveç që janë takime normale në konferenca ndërkombëtare, sepse kur shkon ti në konferenca ndërkombëtare dhe thirr kancelarja Merkel definitivisht vendin e përcaktimit ku ulesh dhe me kanë flet e caktojnë ata, por jo që ka pas negociata me Serbinë nga Albin Kurti apo nga qeveria Kurti. Kundërshtoj ato dhe shpreh gatishmërinë që të vazhdojnë bisedimet edhe në Bruksel. Unë mendoj që ato nuk kanë ndodhur, por sikur të ndodhin, temat nuk do të ishin këto rreth zëdnicës, nuk do të ishin për çështje të brendshme të Republikës Kosovës, por temat do të ishin ato fillimisht të pastrohet situata e krimeve të Serbisë që i ka kryer këto gjatë vitit 1998 dhe 99, posaçërisht dhe që të bëhen çështje të tjera të folet për të pagjeturit, për të vrartë, për shkatrimin e Kosovës dhe pastaj mund të bëhen në negociata apo biseda në të mirë të përgjithshme të dy shteteve, por jo që të bëhen gjithmonë me një diktat të Serbisë, besoj që Albin Kurti kur këtë nuk do të pranonte. Zoti Goshi, a duhet ne që të kemë kushte, thjesht si shtetë, si qeveri, si kuvend, si institucione, ndaj gjithë asaj që po kërkuat nga ne, sepse Serbia ende ka shumë marrëveshje të cilat nuk i zbatojnë, sidomos në aspektin tregtar ekonomik. E dita, pastaj ka marrëveshje të tjera, me 10 marrëveshje ndoshta që kur nuk janë zbatuar nga ana e shtetit serb. Dhe ne çdo herë do të thotë, një vizitë e një ndërkombëtari, çfarë do të qoftë, ne ndryshojmë çështje. Çfarë duhet bëjmë ne në këtë rast? A duhet ta akuzojmë edhe ne Serbinë në raste të tilla? Ne Serbia na ka sulmuar fillimisht dhe ka kryer krime të tmerrshme, dhe ne me qenë se jemi shteti pavarur edhe me ndihmën ndërkombëtare, posaçërisht me ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse Kosova si shtet ka qenë dhe është projekt edhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por ne duhet të qëndrojmë dhe të përfaqësojmë interesat ekskluzive të Shtetit Kosovës. Po flas për ata që udhëheqin Kosovën dhe nuk duhet që me çdo ardhje të një politikani të jashtëm apo udhëheqi të jashtëm që ne ta ndryshojmë mendimin dhe që mendimi jon gjithmonë të jetë në dobi të Serbisë dhe në dëmet tona.
atëherë nuk ka kuptim që dikush edhe I fiton zgjedhjet apo manipulon me zgjedhje nëse nuk është vetvetja dhe nëse nuk I paraqet gjithmonë dhe ekskluzivisht vetëm interesat e Kosovës pa marrë parasysh se dikush mund të idhnohet prej këtyre të jashtëmve apo ambasador të shteteve mike të Kosovës sepse Kosova përjetësisht do të jetë këtu dhe ambasadorët ndrohen, vijnë edhe shkojnë dhe ju e dini më së miri se si janë raportet në çështje të ndërkombëtare si ish zëvendësministër I punëve të jashtme dini që si funksionojnë ata po kur ti je vetvetja dhe kur nuk je label në raport me interesat shtetërore beso që edhe këta të jashtme të lënë pak më rahat po kur e din që ti pe pranon presionin atëherë po I përshtaten kërkesave të Serbisë gjë që gjithmonë po jetë e dëmshme në raport me ne Mendoj që duhet me qëndru edhe presionin, sepse pra ta je burë shtetas, pra ta je udhëhec shtetëror dhe nuk ka ndryshe qysh. Nëse neve për 20 vjetë I kemi dëgju gjithmonë qëfar kanë thonë të hujtë, shpesher nuk në kara mirë. Dhe përshifni edhe ajo që edhe votat edhe vetë të ne shqiptarve, pra për thëmë se s'po kemë kam I gjykatës speciale, ju e dini që para fërsesh, sa unë e di, kanë qenë edhe 40 ish pjestar të UQK-s në petku në deputetit kuvendit Kosovës kërë kanë votu gjykatën speciale. Dhe tash po vajtojnë, disa prej tyre publikisht po dalin, dhe thuja se po japin sqarime që se kanë ditë se sa e dansh me qenë ka gjykata speciale me këte I bje që se kanë lexu ligjin fare dhe kanë votu vetëm me kërkesë të shefave të tyre partijak. Duhet këthej më njëherë të... Ajo, dhe për çka jemi ftuar, për debatuam edhe temat e tjera, pasi jeni aktive dhe keni debatuar dhe komentuar edhe në përjetë sociale, tek shtëpia vjerth. Pa. Keni hulumtuar shumë rastet e ndryshme, pa. Si ato nga gjykata ndërkombëtare e Hagës, e cila nuk gjeti asnjë fakt, asnjë argument dhe u lirua Fatmir Lima, pastaj u lirua Ramush Haradinaj dyherë dhe prap pretendohet në krime të tilla. Përmendet një shtëpi e vjetër që është bërë, do të thotë, thëm trishtim vetëm sinonim, vetëm t'ja dëgjosh emrin. Po. Sipas informacione pak jeni duke u marrë edhe me këtë rast. Janë çështje të cilat do të bëhen publike në të ardhmen dhe është që jo të hetohet po të sigurohet dokumentacion I nevojshëm ndoshta për çështje në të ardhmen që do dërgohet në formë të padive apo çfarë do lloj që ta bëjmë publike edhe një herë atë që dihet që asgjë nuk ka ndodhur e keqe në këtë shtëpinë e verë si quhet në Shqipëri, por që njerëz pronarë të shtëpive, familjarët e tyre janë maltretuar, janë themi edhe deri në keq trajtim dhe që një çështje e tillë nuk mund të jetë vetëm në formën siç ka mbetë deri më tani. Dhe me siguri që në grumbullimin e prova në të ardhmen do dalim me një ndoshta do tjetë padi, ndoshta do tjetë një hulumtim së bashku me të tjirë, që bashkësia ndërkombëtare ta kuptoj edhe njëherë që ishte mashtrim raporti Dick Martit, që ishin edhe ata deputet e këshillit të Evropës të mashtruar, që e votuan hetimin e një gjëje që nuk kanë ndodhur, por pasaj rshiti krejsisht prej dorës nga deputet tanë dhe formuan një legjë për gjykatën speciale, ku nuk I dhanë kompetenca ligjit për gjykatën speciale të hetoj vetëm ato që u tha në raportin e Dick Martit, por për vepra krejsisht të tjera, për të cilat pëvuajnë tani edhe ashim thaci dhe të tjirt në bazë të atyre që thash nini 12 dhe me 16, lidhur me kompetencat e gjykatës speciale që janë bërë nga deputet e kuvendit Kosovë dhe që janë zore një leqë të tilë. Me siguri që gjërat harrojnë, për së që është ndërkomtartë I harrojnë, Kosova mon nuk është epicendra e botës dhe askushtuja se nuk e shek Kosovën si qështje te për problematike apo si qështje me interes të veçantë, mirë po ne fatkeqësisht e këthujmë edhe njëherë Kosovën në media ndërkomtare duke pas atje edhe zyrtar të tjirë, për duke pas edhe ish kryetarin e shtetit të akuzuar për krime të cilat të Prokuroria Speciale ja vënë në barë për atë që thuhet në implikimin e rreth 100 vrasjeve dhe gjërat të tjera të të mërshme që I përmend prokurori dhe kur e ki kryetarin e një shteti të thot të akuzuar dhe që I cili për gjithë dit në të armen do të na del në televizore dhe në mediat më të fuqishme dërkomtare me siguri që damtohet tepër ndë imazhi I shtetit të ri të Kosovës. Kështu që do të bënë dhe disa të tjera hulumtime për cilat pretendojmë se do të arrim diçka që ta kuptojnë ndoshta edhe bashkia ndërkombëtare që ka qenë një mashtrim I papar
ndaj deputetëve të Këshillit të Evropës që votuan diçka që do ta votoja ndoshta edhe unë, që të hetohet diçka për cilën ne pedim që s'ka ekzistuar kurrë, por pastaj degradoi krejtësisht me nxjerrjen e ligjit për vepra të tjera për cilat i dham kompetenca gjykatës speciale. Këtë në fund jemi kem shumë pak kohë dhe duat ju pyes shkurt, sot do ta lehtësoj akt akuzën rastë do del edhe shteti shqiptar, edhe ata të cilët po mirën me hulumtime rreth shtëpisë vet për diçka që nuk ka ekzistuar. Nuk ka nevojë më të bëhen kurfar hulumtime, për shkak se janë bërë hulumtime thash 50 herë ndër të gjitha ato institucione ndërkombëtare për më tepër se 23 vite kanë hulumtuar. Po, tash problemi, nuk është problemi i hetimit të asaj që nuk ka ndodhur fare në shtëpinë e verdhë, por që e morën si pretekst, dhe të Dick Marty, mirë po Dick Marty e mori edhe librin e Carla Del Pontes, ku shkroj ajo gjëra të pacina dhe për pjestar të UÇK-s, dhe askush nuk u marë as me librin e Carla Del Pontes, thute që ka të bëj me diken me një ushtri afrikane apo aziatike, jo me ne, dhe bazamenti ishte krejtësisht mashtru si raportit të Dick Martit, i cili u bë obligative për Këshillin e Evropës, dhe ne mendojmë që në të ardhmen të kemi punë me Këshillin e Evropës për ta parë që ata kanë qenë të mashtruar, dhe ky mashtrim u imponu edhe në Kuvendin e Republikës Kosovës për të nxjerrë një ligj kaq të dëmshëm. Është çmenduri totale, bota e civilizuar nuk ka pa deri më tani që një shtet nxjerr një ligj kundër vetvetes dhe jep kompetenca për ta hetuar, për ta akuzuar dhe për ta gjykuar në të ardhmen në një territor krejtësisht diku rreth 2000 kilometra larg territorit Kosovës për gjëra të paqena dhe jo për diçka që ka shumë fare lehtë të kryhet në Kosovë me misione të huaja për një raport të Dick Martit i cili ka mund të eliminohet në 1 milion mënyra, por jo në atë që bushteta si tanë thjesht kanë shuj, thjesht kanë menu që i ka të bëj me dikën tjetër. Kanë qenë jo aktiv dhe kanë qenë një farë mënyre, themi, pak se edhe të friksuar për gjërat të cilat vetëm ata i din. Faleminderit për ftesë. Mirë se dashur kaq kishte me të ftuar në studio. Unë i lënë shoqëritë edicionit të lajmeve, ndërsa ne këtu përshëndetemi ju, miru pafshim nesër nga ora 17:30.